Un kam qëndrimin për spakun që atje ka prokuror shumë të mirë, shumë drejt dhe shumë të zot, ashtu si që ka prokuror të cilët fatkesisht kanë lidhje me politikën dhe marrin edhe një politike. Nuk kam emra. E, po tani si e thua ti nuk kam emra? Kjo është kështu politike e në thenjëshit. Nuk kam emra për prokurorët, sepse nuk hyjtë ajo kategori politikanësh i merë prokurorët me emra. Ate si e thua i në këtë, se... E përmënd në gjithë drejk darkë, zotin Tumani. Nuk jam, sot i Berisha, jam Zojan Shupa. Tani, zoti... Këtë e di. Tu ke marrë 10 me yllë, Zojan Shupa. Tani, unë do t'ju them një gjë shumë... 10 me yllë. Ja, do t'ju jap një rast, jo asë nuk ja di emrin prokurorit, se nuk merë me emrin prokurorit. Unë për shumë mendoj që prokurori që ka futur në qeli, përsa e ka futur apo ka marrë në pyetje Elton Qynon, është një prokuror i keq. Dhe ka shkelur rregull, nuk ja di emrin. Këtu në zure, jo ngushtë, po na përmende kolegun tani. Jo, jo, ka ndodhur. Sepse nuk merre me emra dhe s'duat me emra, por mendoj që në këtë rast ai ka kapur. Në kontrolli në banesë dhe gjithë. Tani prandaj ta solli në vëmendje të tij. Jo, këtu ina na e mblodh. Po sepse un nuk ja di as emrin. Sepse informacionet që kam un në SPAK ka pasur goxha debate për këtë. Pra ndaj, unë i them zoti Qafoku dhe ju mora dhe këtë shumë për ta zhveshur nga pjesa politike, që në asë një organ nuk mund t'jemi sëmbylluar që temi është më i miri ose më i keqi. Mirë, kjo është gjë mirë që ju e mbështesni SPAK-un dhe mbështesni prokurorët aty. Pra ta po flasë në emrin tim. Unë në emër të Partisë Demokratike. Unë po them vetëm një gjë. Partia Demokratike. Pra mbështetja është si Ina Zhupa apo si Partia Demokratike për SPAK-un? Ina Zhupa tha jo, unë që Ina Zhupa tha. Jo, ju se është dhe Partia Demokratike, është forcë politike. Ina Zhupa edhe e martuar nuk e kanë ndërmuar mbi emrin. Çështje tjetër. Të lutem, përsa i përket SPAK-u dua ta qartësoj qëndrimin sepse mund të luhet edhe me titujt. Ta qartësoj. Ne si Partia Demokratike kemi çuar në SPAK dhe vazhdojmë të çojmë në SPAK dosje dhe denoncime. Pra i besoni. Pra çojmë në SPAK se ai është i vetmi institucion, nuk është i besoni. Jo, kur çon besoni na. Po ku ti çoje zoti Qafoku? Unë e qojë sepse ne po e vëmë në provë për të parë sa ndikon. Por në momentin që ne i qojmë ju po qoni për të testuar se sa si reagon SPAK-u apo të qoni për të zbarë në gjarje dhe jo, e qoni për të thëmë pasaj që SPAK-u së përpunon. Zoja Andreu, në qofë se ne qojmë dosjen 5D, në qofë se ne qojmë dosjen e inceneratorve, dhe nuk shkohet Erion Veliaj, mos mund të them që SPAK-u bën punë të mirë. Po se Erion Veliaj me sa di unë ka dëshmuar në SPAK, apo jo? Sepse në qofë se Erion Veliaj vazhdon dhe është i lirë, dhe nuk ka asin masë sigurie dajti, në basë gjithë korupcionit 5D, edhe në basë gjithë firma me për inceneratorve, SPAK-u besoj vepron hapa sami me jetime, se jo Veliaj. Ndendaj u them, që në momentin që ne gjykojmë një institucion, do t'jemi shumë të kujdesshëm, që mos ta anatemojmë gjithë dhe mos ta lavdrojmë gjithë. Ky është një qendër moderuar dhe bravo më shkëlqyr. Siç bën. Po shkëlqyr mos e bota SPAK-un më. Jo, jo, sepse media e ka këto. O e besoni ose besoni. O është mirë, o është i keq. O e doni ose doni. Jo pra, unë jam solla dhe rasën gazetarit. Ja, kur në ngritë, unë ngritë duhet për pjetë. Kur bën veprime të lishme dhe ka pasur shumë debate për këtë, ka pasur shumë debate për këtë. Unë nuk e di, sepse unë s'kam informacion. Ja, unë po ta them unë, që unë informacionet... Por unë di që në qëndrimet e mia, edhe si Ina, edhe si antarë kryesie, edhe në çdo medium, unë them që ras pas ras, por kur aman një lider i opozitës mbahet në areshpije pa pas akuzë deri dje, 3 vjet e gjysëm hetim, pa pas mundësi që të prishte provat, pa as një shans njetë që të largohi nga Shqipëria, Sali Berisha dhe të ikte drejtësisë, dhe të mbahet në shpi, kjo të regon që nuk ishte një vendimarrje drejtë, po unë nuk dua ta përshëndrojë të zotë Berisha. Pra ju thoni që SPAK po vepron me dy standarde, ose me standardet ndryshme në politikë? Jo vetëm në politikë, por edhe në media dhe në çështjet caktuara. Dhe prandaj duhet gjykuar gjithmonë me syrin sipas ligjit dhe kushtetutës ras pas rasti, se kështu do jemi më drejt edhe me prokurorët. Por unë në rastet e mia nuk gjithmonë nuk marr zotin Berisha, sepse po të marr zotin Berisha dukem e ançme në kuptimin që patjetër është lideri politik i Partisë Demokratike dhe jam munduar që të marr dhe raste të tjera, por këtë verbrin që automatikisht është i mirë, automatikisht është organ i ri dhe zbaton ligjin, nuk e kemi. Nuk e kemi se nuk na takon që ta kemi. Zonja Zhupa,
kam në fakt ajo pjesa më e rëndësishme e mënyrës se si funksionon Partia Demokratike është raporti i saj me diplomacinë perëndimore. Aktualisht, a ka kontakte Partia Demokratike me përfaqësues të diplomacisë evropiane dhe amerikane? Partia Demokratike nuk i ka ndërprerë ndonjëherë fakt kontaktet, por sot që ne flasim kemi kontakte të përditshme dhe të vazhdueshme. Ajo që mund t'ju duket juve në fakt çudi është e vërtetë, sepse që nga deputeti më i thjeshtë është antari një X komisioni, e deri tek ata që kanë nga një funksion në parlament apo në parti, kryen takime dhe komunikime edhe me mesazhe, thuajse të përditshme me ambasadorët kryesorë të vendeve të Bashkimit Evropian, me ambasadorin e Britanisë së Madhe, me ambasadën amerikane, me delegacionin e Bashkimit Evropian, por çështje të ndryshme. Ka një ndryshim ambasadë amerikane me çështjen e barit? Me çështjen e barit. Nuk e kuptoni? Sloganin... Dhe bardha... Kemi arruar, se ka imë njërikime. Jo, nuk e kam arruar, po me qështjen e bari, thashtë e kështje për kokainën. Bari... Jo, bari, me që thatë bari është kanabisi, po... E pra, se unë daj të thashtë të matë i që ndrymë departamenti ishte... Ka ndryshuar... Për kokainë. Një gjë është e sigurt, sepse unë nuk më pëlqen të komentoj asë një ambasador, Një gjë është e sigurt që Partia Demokratike gjithmonë ka pas kanale zyrtare, ka pas informacione po zyrtare me këto ambasada dhe me drejt për drejt me titullarët partive të caktuar apo janë partitë populore. Ku janë këto kontakte më ina se për e lajmin e shekullit? Po, shumë e vërtetë. Partia Demokratike ka kontakt me ambasadën amerikane? Me absolutisht. Partia Demokratike, dëgjoj. Për çështjet e partisë, po them. Jo, për çështjet e partisë. Po për çfarë? Për hyjet. Më fal, për çfarë duhet pyesim ambasadën amerikane për çështjet e partisë? Ora, ju ka vënë një kushmë. Do hani bar? Nëse e shikoj Partia Demokratike e mbajti qendrimin e vet, nuk pyesim kushte nga askushte në botë. Po, Ina Zhuva nuk pyet ambasadën amerikane? Zoti Partia Demokratike ka mbajtur një qendrim dhe respektojmë votën e demokratëve. Nuk respektojmë ne vullnetin ton politik askënd tjetër përveç sa atë që duan demokratët dhe zgjedhin demokratët, dhe kjo është një parim demokracisë amerikane. Pra demokracia amerikane ka të shenjtë votën, ka të shenjtë lirin dhe demokracinë, dhe nuk besoj se... Kur e keni takuar për fundit një përfaqësues diplomacisë amerikane ju personalisht? Unë personalisht në eventet e fundit që kemi pasur bashkë me prezidentin. Jo, ju ka ftuar në ambasadë, pa kështu në evente kështu? Ftojnë sipas çështjeve, pra ka qenë çështja e reformës në zgjedhore, për cilën ato kanë diskutuar, diskutojnë ngushtësisht me kryetarin e grupit zotin Bardhi, diskutojnë me nënkryetarët e partisë zotin Bilubashi, pra sipas çështjeve. Unë për shkakun çështjeve të medias, deputetët e Partisë Demokratike kanë kontakte me ambasadën amerikane edhe me ato britanike, dhe kjo është vërtet, sepse secili prej deputetëve ka një pozicion në parlamentin e Shqipërisë dhe kjo është normale. Si ata kanë kontakte, jo për atë çështje. Po pra, jo për atë çështje që mbaroj. Pra si antar, si antar të parlamentit të Shqipërisë, sigurisht që deputetët e Partisë Demokratike besoj dhe mendoj dhe kam parë dhe vetë që kanë kontakte qoftë me ambasadën amerikane, qoftë me ambasadën britanike, qoftë me Bashkimin Evropian, qoftë me gjitha diplomacitë në Shqipëri.